Rikthemi për të vazhduar një tjetër recetën e dytë, sa po ke vendosur tavën me kungull e shka për të pjekur. Te kjo të nxere që kam, Të salca. Të salca. Kam patate të zjera, gjë që duat i bëj qofte. I shtyp. Po, pas janë zjeri kemi shtyp. Po. Vazhdojmë të shtypim. Do t'i kaloj në vezë gjalp, por pasi unë i kam bërë paksa një pure shumë të trash. Do t'i shtoj miell galet, do t'i skuq, vetëm në kura më del huq. Salca, të një kosa për t'i freskuar. Faktikisht tani sa më mirë të zjejnë, aq më kollaj shtypen. Shtoj pak ose fare qumësht. Shtoj gjalp dhe sërisht në nxehtësi. Dhe e punojmë për ta bërë atë krem. Shtoj krip, piper, sërisht faktikisht tu kam një kazan plerash, që prandaj ri dhe shumë skic unë. Edhe duket sikur po kërcej. Duhet në nxehtësi apo duke u ngrohur dhe lëshohet më mirë brumi? Brumi patateve, bashkë tani do t'i tregojmë edhe një herë përbërësit. Pra, Albana i përmendi patate... Si që kam i largoj. Qumësh, gjallë. Dhe tani filloj ta punoj. Po, miell, galet, thamë edhe vezë, 2 vezë. 2-1 në varësi të patateve. Sigurohemi që brumi të mos ketë për shembull kokra të pa shtypura të patateve. I lash edhe salcën. Të pakës ngjyrë. Shtoj disa bimë aromatike. Qa na duhet? Apo në të gjitha do t'i marr. Total. Këtu. Opa. Disa. Pakete që do vendosë edhe. Pra, brumin e punojmë sa është dhe i ngrohtë, se pastaj fillon dhe sikur forcohet. Po, faktikisht na ashtu na duhet që të jetë e forcuar, që të kemi mundësinë që ta mbledhim edhe më mirë. Kale? Përzi dhe pak edhe atë, sa të mbaroj dhe unë disa gjëra këtu. Një vezë do t'i shtojmë? T'i shtoj një vezë, që pjesën tjetër, se ishte edhe e madhe. Tani le të marr 3 tasa të vegjël unë. Përziejmë mirë, se kështu përhapet edhe shija. Shtoj një vezë. Galeta në mbeti mielli. Aty do t'i kalojmë një lyerje përpara se t'i skuqim, pra tek veza edhe galeta, besoj. Pak vezë dhe pak qumësht. E që gjithmonë qoftë nuk i kemi vetëm me mish, por edhe me perime, më së shumë ti edhe me brumin e patate. Ndërkohë te tigani mos harrojmë vajin aty, se kemi vënë të ngrohet, ngrojmë fillimisht tiganin, më shtojmë vajin që të mos e djegim, një vaj për skuqje. Kam tiganin e nxehtë. E vajin jashtë. Tani shi vajin.
pakës miell për t'i dhënë. Po, për ta lidhur, sepse nuk mjafton vetëm veza, për ta lidhur brumin. Edhe qumshin e vendosim këtu. Të kem edhe një tryezë të pastër. Dhe e punoj. Ul temperaturën që qoftet të kenë mundësi të bën ashtu si duhet. Nëse unë shoh që brumi sërish nuk s'po ma mbush syrin, po, sepse varet nga veza e madhe. Kjo mas merret dhe vendoset në frigorifer. Në frigorifer, bravo, forcohet. Dhe është e duhura. Unë laj duart dhe i lag me vaj. Formojmë qoftet. Përsërisim dhe një recetën të shkruar bashkë, qofte me patate. Çfarë përbërësisht të tjerë ju duhen për përgatitjen, shumë e thjeshtë receta siç e ndoqët, mjafton t'i keni zier patatet pa lëkurën e tyre, 5-6 patate mesatare, 2 lugë gjelle gjalp, 1 tufë majdanos, 2 kokra vezë, 1 gotë qumësht, 1 filxhan miell, 1 filxhan galet, krip, piper dhe vaj për skuqje. Qofte me patate. Për t'i shoqëruar këto salcat e bardha sikur i shkojnë më shumë, Albana. Patjetër. Në un tarator. Por ka mënyra të tjera pastaj që u vinë në mendje dhe juve. Ne e sollëm si kujtesë. Nuk do t'i hiqni përpara, do t'i vendosin në frigorifer, kërkojnë gjysmore në frigorifer. Nëse unë tani këto i marr dhe i zhyste veza, kanë dështuar totalisht. Prandaj dhe bëra këtë veprim. Dhe kur të më ftohen, do skuq 2 për ta parë rezultatin e duhur. I bëjmë kështu në forma mesatare. Ana tjetër shohim pak tavën, është okej. Pra, kjo është rava. Ndjet kjo aroma e... Për shembull tani. Bimve. Dhe janë përbërës që i kemi në shtëpi, nuk të detyrojnë që të marrë shenkas për këtë dhe në recetë. vezë, galeta për shembull krijon atë strukturën e jashtë me krokante dhe brenda këto janë të buta. Fillimisht me të dhe më pas me vezë me qumësht. Mirë, pra, ne do t'i vazhdojmë skuqen dhe tregojmë fillimisht, meqense kemi vendosur 4-5 të parat, do t'ja tregojmë zonjave tona nga të dy anët, sepse si duket përbërësit të gjithë janë gati, patate të zjera, mjafton aty veza të mpikset edhe të skuqet, dhe nuk kanë nevojë për të qëndruar shumë gjatë në tigan me vaj të nxehtë, sa të marrë një ngjyrë të kuqeremt dhe të kthem nga ana tjetër. Dhe qoftet janë gati për t'i kthyer ndoshta 2-3 të parat. Ne do të vazhdojmë me pjesën tjetër të brumit për t'i skuqur të gjitha dhe për t'i patur duan akoma. I lëm të qëndrojnë sa që duhet për kohën e tyre. Ngre dhe volumin. Kemi vazhduar me patatet, me qoftet me patate, dhe jemi kujdesur që gjatë shkëputjes t'i skuqim ato në mënyrë që dhe ju t'i shihni të përfunduara. Mund të afrojmë Albanat këtu afër, se sikur kur i kemi afër, sikur i kanë dhe pranë vete, si ofërrej gjë. Sikur na i kanë falur, nuk është sikur si kemi bërë vetë. Dhe tani, sigurisht do të vazhdojmë me një recetë tjetër, por për mbledhtasi kemi te tava e parë kungulleshka, domate, djath dhe spec të kuq, këtu, ndërsa tek qoftet me patate, sigurisht patate të zjera, qumësht, vezë, bim aromatike, galet dhe vaj për skuqje.